الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. من الله شهدوني فاشية بشديد من شوق profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Shokët e tij, familjen e tij dhe mbi këtë shëndet rrugën e tij deri në gjykim. Vëllezër dhe motra, jemi në muajin e Kuranit, sepse ky libër që ne lexojmë në namazet tona dhe bashkë gjatë ditës në këtë mushafit është zbritur në këtë muaj. Dhe ka qenë porosi e selefëve tanë të mirë, të parëve tanë të mirë, që të qëndrojmë me këtë libër gjatë netëve dhe ditëve të Ramazanit. Të qëndrosh me librin e Allahut është sikur të qëndrosh me Allahun e Madhëruar. Me Allahun e Madhëruar, ose Allahun e Madhëruar është e pamundur ta shohësh këtë dynjan. Ama qëndrosh te fjalën e tij është sikur të qëndrosh me të. Profetët e Allahut e shijonin shumë fjalën e Allahut. Musa alayhi salam, kur Allahu Madhëruar e informoi se do t'i zbriste atij Teuratin, librin e zbritur para Kuranit, dhe u njoftua për kohën që t'i zbriste, u nis 10 ditë përpara për të takuar Allahun Madhëruar. Dhe kur e pyeti Allahun Madhëruar se pse nxitove, tha: "Wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Nxitova o Zoti im që ti të kënaqesh me mua. Sepse ndjenin mal për fjalët e Zotit dhe nxitoi për të shkuar të takimi me Allahun Madhëruar. Prandaj të qëndrosh me fjalën e Allahut është sikur të qëndrosh me të. Dhe sot do marrim një ajet prej ajeteve që i ka zbritur profetit sallallahu alaihi wasallam në kohën e vështirë të Mekës, atëherë kur ishte i luftuar në nga çdo njeri, dhe atëherë kur thoshin sahabët kanë qenë dikur 1/6 e Islamit. 1/6 e Islamit. Çfarë do thotë 1/6? Gjithë çfarë kishin musliman ishin gjatë veta. Dhe ky njeri prej tyre. Nëse sot falesh në vend dhe nga majta e djasta jote ke njerëz siç ke edhe para dhe mbrapa, atëherë ai thoshte kam qenë njëri prej 6 vetave. Dhe në këtë ajet, i cili është në surën Mulk, thotë Allahu Madhëruar për na merr një shembull: "Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim." Thotë Allahu Madhëruar, ai i cili ecën me fytyrë për tokë është i udhëzuar, apo ai i cili ecën në kurrizin drejt dhe është në rrugën e drejtë. Në këtë ajet na është marrë shembulli i mohuesit, i cili, siç thotë Allahu Madhëruar, ecën me fytyrë për tokë, dhe shembulli i besimtarit që ecën në kurrizin drejt dhe është në rrugën e drejtë. Por pse thotë Allahu Madhëruar për mohuesin ecën me fytyrë për tokë? Çdo të thotë ky përshkrim ecën me fytyrë për tokë. Në fytyrë për tokë, ai që ecën me fytyrë për tokë ka dy gjëra. E para prej tyre është gjithmonë dilemë. Sepse në momentin që ecën me fytyrë për tokë, do shoh gjurmë që kanë lënë ata që ishin para tij. Dhe duke qenë se ka fytyrën për tokë, do shoh të gjurmë ama s'sheh fundin e tyre. Dhe kështu jetë e jetë gjithmonë dilemë se çfarë të zgjedh për tyre. Ate që ecin djathtas, apo majtas, apo para, do ketë një të gjellë mbrapa, gjurmë të shumta, që kanë lënë ata që kanë qenë paralesh.
Ama pozicioni I tij me fly për tokë nuk ja mundson të shohë se po çoj të gjurmë. Gjithmonë do jetë në dilemë, do sjell mirën për tyre në fund fare, ama do jetë në dilemë se a ka qenë zgjedhja e tij e saktë apo jo? A do të çojmë të gjurmë? Aty ku do ai apo jo? Dhe dyta, ai që ecën në fytyrë për tokë, do jetë gjithmonë I fiksuar. Sepse në fund fare thamë se do bëjmë një zgjedhje. Dhe ty ku mos di se ku e çojmë, do jetë I fiksuar dhe kështu jetojnë mohuesit mes dilemës dhe frikës. Po të shikosh, në jetën e kësaj bote, do I gjesh mes dyshimesh dhe frikës. Frikë gjatë jetës, frikë momentin e vdekjes, dhe nuk do ndahet frika derisa të mrinja që frika madhe dhe që është takimi me Allahun. Kurse për besimtarin thot Allahu madhëruar, أو من يمشي سويا على صراط مستقيم. Apo është mëruzuar ai tjetri që ecën në kurrizin drejt dhe është në rrugën e drejtë. Po çdo të thotë ecësh në kurrizin drejt, kur ecën në kurrizin drejt, ke pamjen e hapur. Rrugët përpara teje janë të dukshme. Përfundimi I tyre dihet dhe gjithmonë zgjedhja e tij do jetë saktë. Nëse ai pari ishte në dilemë, ky do bëj zgjedhjen e drejtë dhe do ketë siguri. Atë që ka zgjedhur. E dyta, do jetë I qetë, sepse duke ja parë fundin punës të rrugës të tij, nuk do të jetë I friksuar se ç'ishte ai tjetri. Dhe kështu besimtari jeton në këtë botë mes sigurisë dhe qetësisë. Sigurinë atë që ka zgjedhur, që I qetë, sepse është fundi I asaj që ka zgjedhur. Dhe kjo shoqëron në këtë botë, në botën e sprovës, çfarë do të kalojë do jetë I qetë. Pret prej Allahut madhëruar Zotit I tij dhe shpreson, në momentin e vdekjes pashtu do jetë I qetë, siç kush ka parë besimtar duke vdekur, dhe si Allahu madhëruar ua shndron këtë në qetësi që shfaqet në fytyrat e tyre, dhe kur të vinë përpara Allahut madhëruar, inna alladhina qalu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Thot Allahu madhëruar, atë ditë kur dalin përpara nesh, u zbresin atyre me lajket, të cilët I thonë, mos u friksoni, mos u premrosni, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dhe gëzohuni me atë xhenetin që ora kemi pas premtuar që dynja. Dhe kështu, Allahu madhëruar në këtë ajet I tregon profetit sallallahu alaihi wasallam dhe neve gjithashtu se çdo të thotë ti jesh në grupin e mohuesve dhe çdo të thotë ti jesh në grupin tjetër që nëse Allahu madhëruar na bëjnë të jemi gjithmonë në grupin e besimtarëve dhe me ta dhe të mbuloj me qetësinë dhe sigurinë e tij. Allahumma amin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Dhe lutje me fundë shtremi falënderimit takon Allahu subhanahu wa taala.